Thiran. Sonte në kuadër të festarit, në kuadër të rapsodve për Rizla Blacën, burin Blasian, i cili la gjurmë në historinë tonë me këngët e ti, në kuadër të festarit, për mes drejtorisë të kulturës me drejtoreshin Lurika Gashi, hapim programin ku të shpalosin shumë vlera kombëtare folklorike. Një përshëndetje veçantë shkon për kryetarin e komunës zotëri Balima Rejmaj, kryetari i Ravecit Ismail Latifi. Me folë për Rizla Blacën na duhet shumë kohë, por ajo që është më rëndësishmja se në vitin 1978, Albën e Lëk nga Tirana kanë ardhur në Blacë, ku kanë marrë shumë këngë nga i madhi Rizla Blaca dhe janë botu dy vëllime nga Instituti Albologjik i Shqipëris, ku dhe kanë quajt Homeri Shqiptar. Programin dhe të hapim me pasasin e Rizla Blacës për parim Birku, i cili këndon shumë këngë të Rizla Blacës me këngën Qërapat e Zeza, Kunrat e Zeza, Qërapat me Vekza. Hajde përparim, mirë se vjen Lum Goja. Ciao, Walter, vete a stina in sciocco.